Çka ka ndodhë me votat e diasporës, çka ka ndodhë me votat me postë, çka ka ndodhë me zgjedhjet në përgjithësi. Shkojmë e këqyrim Vetonin edhe Frashëri çka po thojnë, a po bëhet qeveria e re, a s'po bëhet. Sa vota i ka marrë qeveria Kurti, edhe sa vota i ka marrë opozita. Edhe të këqyrim çka po menojnë këta të dytë. Kthehemi pas pak. Kthehemi në studio me Vetonin dhe me Frashërin. Veton për ndryshe shumë i mirë telefoni që ma boni dhuratë, faleminderit. Ë, të bëftë mirë, do ta do ta quaja kështu. Të të drejtën po ta dëshirë për hir të emisionit, i kemi kaluar ca ca emisione bashk, ta bëj një dëshirë të mona vizë në Suharekë, e gëzofsh me familje. Faleminderit shumë. Ë, do tash i kthehemi për për për, për nën mirë. Shumë, shumë, shumë mirë. Do të telefoni i ri, po shihet, faleminderit. Veç e gëzofsh, veç e gëzofsh. Një djalë është, një një djalë i mirë. Faleminderit. Ta qes një dorë ditë, po ta dëshirë. Faleminderit shumë. E dashta me pyet kështu. Frashër, çka ndodhi me votat e diasporës, pse ju Vetëvendosja të paknaqt? A, po, jo bre, të paknaqt jo, po duhet bre me fitu, duhet me fitu edhe këta pa, pak, duhet me fitu naj, naj, naj kokër, se qysh ka thonë edhe profesori jonë i nderum, Sami Kurteshi. A, bre, o, bre, kuku për për mund, bre. O, bre, kuku për mund, bre. A, ke bo me Sami Kurteshin që se e ta falë se më ka, më ka zëri, më ka ngjirur pak, sepse për mbrëmje kemi posur një, një aheng në, në zyrët e PDK-s. Qy? Enveri, Enveri Hoxha e ka posur ditëlindjen, happy birthday to you Enver, happy birthday to you Enver, që kemi hequr aty. E kemi ndejtur deri vonë, këtë partia, këtë kryesia, dikur Këta të vjetër shkuan, vetëm ne, vetëm të rinjtë, Blerta Deliu, Gani Metja, dikur erdhi edhe Xhavit Haliti, si kryetari i rinisë të Partisë Demokratike të Kosovës. Festuam deri vonë, më më ngjirur pak sa zëri. Kështu që deshta më lidhë Sami Kurteshi, a ki po është një njeri, një njeri pra 65 vjet me shpirt militanti. Pse? Hyri në KQZ e bëri e bëri llugë. Do me thonë, ku të shkojnë këta, zë jeta e bojnë llugë. Po. Ku shkojnë këta, zë jeta e bojnë, ndoshëm bre hi ta bojnë llugë. Po me vo... Ndoshëm, ndoshëm i thirrë, një mas një i thirrë, vjen një Vetëvendosje ta bën ndoshëm në llugë. Po. Ta kompleksa dhondrin, qështu janë ta? Qështu, qështu pati kjo ma, ma trapozën sën e ti, të një, të një, të një, të zaki joni, pati sën e ti, Fat mirë s'të ke djali aty, e mori ke kështu fat mirë atë djali, kur hini e boni llugë. E tutje, a? Llugë e boni, gjuj ke gaz, gazlotsjellës në sallë. Po, a? Gjuj ke kep, gjuj ke vu. A, a ki po qështu të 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 zoki, të të zoki fat mirë, a ki po qështu? Po, nuk o kon bash ashtu. Ja qështu kon më të Nuk o kon bash ashtu. Se se shpirtin e militantët e kanë ato ku të hinë ta bojnë llugë. Të të jeni të poshtë. Vazhdo me temën. E deshe ku desha me lidhën, se se jeta se Sami Kurteshi, Në një një shpirt, një shpirt militanti hyri KQZ boni llugë për një për një për një vot. Për një vot për drejtë që hon po gjuja atë vot. Po se se na metë të na PDK-ja, as LDK-ja as metë atë. Një vot për drejtë që bre hon. Po një vot, një vot. Po mos prishmi, mos prishmi ne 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 si një klinikë si Kosovë. Mos prishmi. Një vot po po gjuje për gjuje për shanta gjuje. Fal za jetë se po dal pak pe vetës, po ç'është këta matrapoza. Jo shka emisionit e zak. Shka kryve të. Shka emisioni burr. Unë po të me fol, të zak. E vazhdo, vazhdo. Çka ke të thonë? Kesh të thonë që le të fitojnë pak edhe këta. Sami Kurteshi e ka thonë, le të fitoj demokracia. Edhe Çfarë për za jeta, po ku mos me fol, se ne pasha Zotin, edhe jam i ngjirur, edhe ku mos me fol za jeta. Çfarë për kush me fol për demokraci, që vallahi pasha Zotin me mujt këta, komunizëm na kthejnë. Po. Me mujt, me mujt, me pos fuqi këta veç nuk i lojmë na se këta veç një parti e kishin lënë. Asnjë tjetër. Po pse po pse po shanë të zak? Hajt kallzom pse po shanë. Po po i shoh se çfarë jeni ju, çfarë matrapozi. Zejta. Po, po do të thonë ndodhi që na ka ndodhur neve si familje. Okej. E ka ngërtesh një hallës mamit, i ka ndodhur edhe kur ka qenë lulak, axhami, kur ka qenë. Mama, ma të zak, mos lutem, mos hyn tema familjare. Lutna shumë. Jo, vazhdo, vazhdo, jo, vazhdo, po shumë interesant për emisionin. Kur mendoj, kur mendoj që në temë A lidhet me temën kjo? I, i shërben opinionit të gjerë, i shërben publikut, pse mos ta tregoj? I shërben temës. Ë, e zë jeta kish pas ku ke holla mamit tim, kur ka qenë e vogël, me i çu gjyshës se vetë në mal ca molla, edhe rrugës e takon një uk. E, uku sot e dihet, 2 metra uk, edhe uku i thotë ku po shkon, thotë po shkoj te gjysha që thotë pjaqë dëmu vëlla. Thotë hin rrugës pas çështoj, një farë rruge e ka kon aty, thotë edhe hin ke han fure. Edhe shkon te gjyshja, kur shkon te gjyshja aty, uku shkon përpara han gjyshën. T'ja gjatë gjyshës rrap. Edhe i thotë kjo gjyshe gjyshe, thotë pas ke thotë thotë sytë më thotë i kam sytë më thotë me të po, me të po ty. Thotë gjyshe gjyshe, Thotë e pas ke thotë hunën e madhe thotë, thotë e kam hunën e madhe thotë se do me një erë, ma mirë. Okej. Thotë e gjyshe gjyshe. Thotë e pas ke gojën e madhe. Thotë e kam gojën e madhe se do me të hongër ty. A më kupton? Tu dosh me hongër në ata vjen gjuetori. T'ja kërcen lul ballit që aty e pështet edhe gjyshën e vetë. Më ka folë, po kjo, kjo është prallën e Kësulkuqës, po ki vakt me na kallzu pralla këtu, a? E, po gjyshe jo në konë Kësulkuqe, e ma trapaz. Se që, që, që në po të kallzu deshëf ki, se deshëf ki konë qetori. Po, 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 qështu konë, o konë deshëf ki qetori, po, po jepe e ke zë jeta 3 metra për konë uke, Po, po sot e dihet, be, po, Mos më re, mos më deshëf ki na ka kallzu pralla për me na qitë në gjomë atëherë, po kur gjyshja Kësulkuqja, gjyshja jonë, te, e normal. Kur kanë gjyshja jonë Kësulkuqja, hajtë kallzëm, qysh e lidh, hajtë lidh ma, qysh. Po, qysh, po, po ma trapas, po, po që gjore vërtet Po, çka ka të bëjë kjo me temat e diasporës, me vota? Po, në gëndë të zrejtë, se unë së desha me dalë. E, se vetëvendosja janë si ujkë. A din ta ketë me mujt ta ketë gjyshe t'i hojnë, gole për se kanë. A din se, le, zejtë se po përdori si le metafora, po, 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 po. Me shërbi, shërbi pak për njërit e zirë. Po ai the bre ti vet, ai the, ai tha në emision javën e kalume Dejonës po. I tha po, ja ja ngule partisë tënde këtu i lën lloç. Ti, ti të tha. Dhe të drejtën e qysh ka thënë edhe hoxha i nderuar, e mos e bën çka të bëj, por bën çka çka të them. Ah, shumë e mirë, shumë e mirë. Shumë e mirë, është është një është një kuot shumë e mirë se Po, do edhe ki përdor në vendin e duhur. Kap, më kap, ja nisi, ja nisi prap me metafora, me tregime. Sot të zak paske flajt shumë, po më duket hala në për andra jenë lula, domethënë. Mos më re, mos më re vlla, a jetë e pa AAK-ja nuk AAK keni me përfundu, jeni në rrugë të AAK-s, domethënë. S'keni më mujt as pragën me kalu, o të, o të za. Ë plas, kup, Zoti të vroft, e ma trapaz, Zoti fytyrën ta marroft, e për këto për këto që po mundohesh me na njollos, do të do të kthehet bumerang, por sado që të jetë, sado që të jetë Memli Krasniqi aty, Ne jo, jo do të do ta kalojmë pragën, por do të hyjmë për të do të hyjmë. O gërsh. Veç me bre kupti. O gërshan. Bre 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 O gërshan ka me ju hy Albin Baba. Gërshan ka me ju hy o zotni. Edhe a pa ç'a ndodhi me Fatmirin? Ju ju thojke merrni në parti, merrni mordja, mos më qitni, mos më le qitni. Tap djali, po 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 shfrytëzoj rastin, fap dul knej kana. Qashtu keni me përfundu ju katastrofë. Nga disa burime të afërta, Atë ditë, atë ditë Fatmiri Limaj nuk ka qenë mirë emocionalisht dhe ma tregoi një një sebep i imi, pra Ty personalisht, a? Personalisht ma tregoi mua, një sebep i imi është një shok i Fatmirit, ma tregoi mua personalisht në kafe. O zotni, po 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 Fatmiri ka me ardh n'pushtet, ju pa shtet, pa kurgjë hiç. Albin Baba, Albin Baba, Albin Baba, vetëvendosje, zotni i madh, zotni i nderum, Albin Baba! Mushu men, mushu men, ktheu knej. Mushu men të zad. Qëra zë jeta pro fytyra e prepotentit, fytyra ma trapozit, që vetëm po, se po. A u kry që kesë? Po, u kry. Mos kemi një 70 euro. Pse? Po, alo, s'ke marrë pagesat e emisionit. Në 70 më vinë? Në market e kam një farë borxhi. Ja, më trapas as një kone, hes ka një kone, se pasha Allah, nuk mu dhe me më lujt me me, me më lujt, Po një ma? hesë, hesë, hesë. Qeveri dhe janë tash me këta. Hes më trapas, për, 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 se kur dhe më mush men. Të kthej vetë zënë. Kapi. Ja lypa moderimit një 70 euro, se njeri me të keq për pak pare. Se me të vytë 5.000 euro, i gjen njeri, ja bën dyqysh, po qëto shumat e vogla ka njerë din me ta koqita, ke vrejt. Me të keq, bosh horë, do më thonë, për 70 euro, si ki. Pra, kalon ka marketi, ai zotnia, vë, vë, tani ti po detyrohesh me bo finta. Keq, funi mujit, krizë. Po kjo Deona Niva, Niva Llafe mrena partisë, mrena militantave që ka premtu që na qëtë do me ditje, po sen s'ka hala. Keq. Frashër, a më do këta ke të thonë diçka? Zoti moderimi, Po? i kum një dozana. Janë do llafe, janë do llafe që po thojnë, unë nuk e di, po po nihen, po nihen në për opinion, nashta i keni edhe ti, po një mëm. Hajde mo të zak për drejt që bre hok, për zërë për goja i mo qa keni. A është e vërtet, Qa keni, fal? A është e vërtet, Tezak, që partia PDK-ja e ka ndru fa, faqen, në vend të PDK-s e ka bo bëjmë Bakllava me porosi? O mos rrej, o majmun, o matrapaz, o i poshtër, mos shpif, o i poshtër, mos shpif. Jo more unë thash janë do llave dhe unë po të pyes edhe ty, a është e vërtet ajo? Rren është, rren është, zë jeta. Të gjithë dhe zonë më ka gjirur. Po, më fal. Kemi po- ndaj të deri vonë, mos kipi pak gjizë për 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 zonë zë jeta sa është e Ja, mirë. ja, ja, ajtë kur të krymë emisionin, doli marrim gjizë. Rren është zë jeta. Po të na mas pori nuk dina me bo bakllava hiç. Po kjo është kjo është shpifje. Sa të drejtën ne zë jeta e, me konë me fol për naj pita, naj sen, për naj brom, apet për naj buknore, thot, e, okej. Ne kemi, e, kemi aty ganimetën, jo veç që ti ka marrë 50.000 vota. Po edhe, po edhe qysh i qet dhe pitet, qysh i qet flijat, qysh i, ai ka durë të arta, edhe për vu, për, për politik, edhe për pite. Mirë ki, u kon, nuk u kon për bakllava, u kon, nuk u kon për bakllava, u kon për flija. Bëjmë flija me porosi. Mos, o ma drapaz, mos mi dra mërlovët dhe i poshtë. Njerëzit po folin o vlla, po, mos, po e kanë kliku atë PDK, po del bëjmë flija me porosi. Pasha zotin, pasha zotin dhe më të rej. Zëja jeta, mo, nuk, nuk pa me gjështu me, me, me degradu emisioni. Po, me po, valloj, një po. valla të komniun e ko, edhe Jo, jo. po thotë që Qyre, nejse bakllova, muna, bakllova, blita të live, ja, ja kosa në për bakllova. Nuk, nuk rrejnë se ja jeta. Po. Nuk rrejnë, të qyshina kanë njerë të najtë parti, se si ma mirë, nuk të qenë janë krap, hinë me dur me brëm, me, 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 me bakllova, që na që të përpora. Qa kena me bërë, se jeta, na do të mi hongër ato. Po se ni thu ju një. Se një se një thu ju. A, pe, a, thash, a thash të bojnë? A thash të bojnë zoti moderimi, a për shef që edhe vetë për pranon, o ti zotni, o të zad, o pa hongër hudra nuk vjen era ke, po o zotni. Po na të shka të me hongër e më të rapaz, pse asi jo, a? O ze jeta kam informata të, të, të sigurta të brendshme që më kallzojnë shumë shumë aktivist. Kputëm, tha të punu, tha nuk janë gjetë tha një bireq me ta pagu, një bireq. A din ç'po më duket e zak? A din ç'po më duket? Po më duket si ky gazetari Lirim Mehmetaj. Ai është gazetar i mirë. Është gazetar i mirë, është i informuar, është i edukuar, është është pak në temperament, e tjerë e tjerë. Po është n'anën e gabume. Është n'anën e gabume. Njëjtë po më duket, apo apo kupton? E, kanë dëgjuar e, se ca e ca llafe, kanë dëgjuar se do të hyjë në PDK së shpejti. Lirimi. E, Lirimi Mehmetaj. E, Këto po e bëj, po e shpalos para opinionit të gjerë, kështu që kur të hyj vetëm mos të vi, mos të vi pra befasi. A din po e shpalos para ju, po e bëj. Po, ë, do me thonë, ë, e vërteto që Lirim Mehmetaj paska me i, për, se ju kanë dalë do foto me antarët e kryesisë, PDK-s, Lirimit, e Dikaj, në për Është vërtet ka dalë fotografi me mua, kemi qenë duke pirë kafe, se unë antar i kryesisë, kemi qenë duke pirë një kafe këtu në në Prishtinë. Që? Ë, thënë të drejtën nuk ka pasur dëshirë të të dalë para para shtypit, po është edhe që të që të jetë, na kanë fotografuar co co paparazzi, kështu që Ajo foto, e dim se është. Është për me marrë rrogën para dite, për me fol gjithçka mas dite. Për shembull. Interesant, interesant, po. Ashtu Më është. trapaz, Urdhëno. pasha zotin dorë po të me mecën. Ma ke gjithë ditën se s'po kam zon, ma ke gjithë ditën e, ke, e kena me folën e ti. Folën me ti me A mo- a trapaz. mos po folin e sën që s'është o vlla. Ja, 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 qëre, qëre, qëre. A mos po shpifin ai sen? Ja, po shpif, po shpif. E çka tani? Qysh po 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 Kush po shpif? Ti po shpif. Jo ti po shpif. O, ti po shpif. Jo ti po shpif shumë Ti po shpif më shumë se unë. Jo. Jo, ti po shpif Unë më kur shumë po se unë. shoh që ti po Ti je një shpif. shpifës. Jo. Ti je një mos më shpifës. thuj shpifës. Jo, Ti je një jo, shpifës. jo, jo. Ti Për je me një shpifës. Je një Ty shpifës t'ka i mujt, vërtet. t'ka mujt, a djali, djali i Beqereviqit t'ka mujt, t'ka sus. Ty Qa t'ka mujt, t'ka mujt. A t'ka mujt? Çka më A ka t'ka mujt, mujt me more? vota? Çka më ka mujt? Ku ke ke konkurru për për asamble Po Prishtinë? A t'ka mujt? Jo, unë s'kam. Ka mujt Jo, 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 jo. E, pse s'e pa di tani? Pse s'e pa di? Çe shpifje? Jo, pa që pa pasha zotin e mirë kizeta, ka më çit gjyq për këtë fjalë. Që të Gjyq më ka më çit për këtë fjalë. Që të më gjyq? Jo, a a të më padit? Paditëm. A ne jo, a ne. Lirimi ka më çit gjyq. Po le të Lirimi paditëm ka më vlla, çit- kam a, graj Tomin. tani. Tomi mbron mu. Tom Kush mbron? Tom Gashi. Kush mbron? Tom Gashi. O pasha zotin nga që po them, nga që po them. Pa të pa di që kënë lirimi s'ka me lënë, tani mos më thirr telefon me më thonë të zak, hajde se po më rrejnë, hajde se po më rrejnë, mos më thirr. Po si rrejnë dy herë me një vend, të zak. S'ka me të kryj punë. Di që s'ka me të kryj punë, se shpef si, se i Mos më patrapa, thënë shpef se si të drejtë që ti kiti, si të patrapozit ti kiti. Qa ki më vlla? Qa Veç ki pak, veç pak, a diçka, a diçka. Fal, se po më duket se gradoj këtë muhabeti. 70 euro që të thash, këtë e po. Jo, jo, veç pak. Ja, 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 ja. Pse Zahira gjithë fillojmë të emisionit me lyp 70 euro edhe në fund më bën nervoz të tërën me e marr. Pse Zahira më bën kë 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 Pa djemre ka lova ka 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 shëturja e logjës. E, Besimi tha ku më për froshë, tha se s'pe shë, tha kur. Tha mi ko tha 70 euro, tha në shëture, tha. Tha shkon tha blen, tha tjetër kon, tha me kisë, tha thoj, tha vjen tha më blen fytyrën, tha ka ka lënë ka shëture herë. Pse po tra pas po na qet zonën e zi neve si logje? Pse po poshtë poshtë neve si familje për për aul në këtë gjendje, këtë këtë këtë. Ja, po mos i mborxhi ka 70 euro. Jo, po nuk është në vend e jeta. Po, nuk ka kuptim. Po kjo këtë shëture të logjës është bërë, me ka ka 70 euro 100 euro. A ja, e ty ja pagu bile. Po normal, kush ka me pagu për zajeta? Kush ka me pagu? Ai vëllai vet që është në është që është në deg në Lpion në Vetëvendosja. Kush ka me pagu? Hajt. Të zgjat të treguar, e kemi edhe një vëlla. Ë Ne kemi edhe një vëlla, Glaukë. Ë është Ma më ke informu, na po, ke kallzu kam ma herët, informu, po. Është kryetari i degës në Ulpion, në Prishtinë. Ë përveç që është kryetari i degës në Ulpion, ai kujdeset edhe për gaz lotsjellës edhe për këto gjëra që shkojnë. Po, është pak më mirë ë, në financë haj se ky ajo. Ë, ç'të ç'të janë? A pak më keq. Ç'të ç'të janë zë jeta, herë lyp ai 3 euro borxh ti, herë ky ja kthen 3 euro që është e kanë, domethënë. gjendja. Ta di kthehemi pyetjes tjetër se po më duket A degradoj. dhimti pak? Atëherë pak si ujë të fseft? Kup më trapaz. Plas, kup, kup, këtë kup. Këtë kam të qitë zeza që ke i bongë, këtë kam të qitë një ka një kam të nëmru në ty, një. Një, një kom të në në që. Shaj, vërës ma lënë. Folë. Shaj. Gjuj. Se jo, se jo, se jo, jo me gjithë keni prit, a, a ndërpreve. Po, po, e kena nalë, kena nalë. Me, me, keni prit, ja, ja, me rrëhes, ja, me rrëhes, me trapon. Çka Se me gjithë keni prit, me orë, po sa të më rabon që A po donë me të qu, me të shtri për tokë? Kur dush që, kur dush, del përpara, më trapas, del përpara. Pasha familjen, ej, pasha zotin, pasha zotin, Mos e durimit tem, i vjen funi, po të kallëzoj, një ditë, prej ditëve, une kam me të qarë, kam me ta dhezë fitilin, që kam me të çudit, po të kallëzoj, pasha, ej, Ngam. Se e ke prit, e ke prit këtë ditë, e ke prit këtë ditë më trapas të orë qeverise, veç me na u gjuni. Nuk kemi shumë Pasha zotin ka që Pa për mos e vallaj nuk e di që jam të mujt më përmbajt, Pasha zotin e kena më orë qeverise, na e që kemi bo, ti ku kemi bo me? Kush më rëmë? Ti më anë qeveria, po kur heq më rëmë? Kur më rëmë? Kam njëra dhejtë. Jo, nalë, kur heq? Apo më del fer? Po s'po dal fer. A e zona durt? Jo, zojmë. A e zona durt? Hajde zona durt. Hajde zona durt, hajde, hajde. Hajde zona durt, hajde. A vëzë ma prej punën? A vëzë ma prej punën? Nale më A ku ma prej punën? Po që ka lidhje bre me hop ftia me porosi, po boll ide e mirë ka ka, boll, boll mirë ka ka, po që ka lidhje? Ai ku të këshësh, që, në sa, sa mija investon në biznes, gonën e lona në kuzhinë, i kryn pet, i kryn ato brumat të keqa shkojnë, memlin e lona në marketing, blirtën në kocë, llugë pej punëve shkon. Do ta parashtroj si ide në mbledhjen e ardhshme të kryesisë së Partisë Demokratike të Kosovës dhe ta shohim çfarë do ndodh. Po du m'ja bo një pyetje shumë, jo shumë politike, po pak personale, pak familjare. Frashër dhe Veton, a po shiheni me familje, me gra, me fëmijë, apo dilni hiç, a i keni kontakt, a jo, a? Thënë të drejtën nëse jeta nuk e mbaj mend ne si të zeq, kur kemi hëngër një darkë ose një drekë së fundi, Më duket ka qenë viti 2007-2008, kur për herë fundit e kemi hëngër një darkë. Thënë të drejtën është ndikuar paksa nga politika, nga gjendja politike, nga partia dhe është distancu goxha shumë nga familja ju. Jam distancu, po ti e din shumë mirë pse jam distancu. Haj kallzo pse jam distancu. Se pushteti e bën Po jo më sot pushteti, jo më di me dallu na pushtetin prej familjes. A po do të kallzoj unë? Po të kallzoj. A të kallzoj për rastin e fundit. Çfarë ndodhi? Zoti moderimi, do me thonë është, janë familje e paparashikushme. Unë i kam gjak, s'kam ku i çoj, po nuk moj, do me thonë, nuk po moj, nuk po moj. Dolëm shumë mirë, ky me fmi, me gru, edhe unë me gru me fmi. Jemi hutu diçka në tavolinë, tu bo muhabet, tu hangër ushqim, dhe, diçka, veç kur pe ni djalin e tij të vogël, 7 vjetë. Po. Tu i fol një çikës 30 vjeçe. A po don shtin post, a po don shtin post. A po din, djali Sabia i theke asaj, a don shtin post. Edhe ajo ka këshyrë, edhe diçka, A po kupton? A po kupton? Ku mos mu distancu? Pasha, zotin Zejeta është po rren ke majmën sa është. Qysh më po rren? Edhe po, të të drejtën Zejeta djali djali ka qef mungus po ksa, edhe shumë mirë që ka po qef që ka qef mungus me me vojza, pse jo? Le të ngucet be, po djali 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 i ri është. Po i për para ka, le të ngucet, sot më le të ngucet. O ti zotni, po, jo? po problemi nuk është aty, djali, djali ai i fëmijë nuk mundet me ditë, po ai ka mësu dika, e ka mësu këtë gjuhë dika. E problemi është, një problem tjetër më i madh është që ajo çika për një mesh pranon post, apo kupton? Psa kesh mija e posta? Po çka ka lidhje më trapaz? Po e meritojke bre? Po shë, vëllai Zejta e meritojke. Po, po takohen një, një ditë, dur çfarë dur të buta e kish pos. A po, a? Ta ma për marketing. po vëllai po. E te na që të sene, të zak, te na në VV nuk bojnë vaki kur, hiç, i kemi fshi. Po, i kemi zboj, a? A, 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 çka ndodhi? Do më thonë thirri një ditë të njëjta, po? thirri në telefon, se po gatë kam marrë vesh që të zak me këto, e kam menu që edhe unë në PDK, ku me di çka, tha, a mund është ta e kam tha një çikë të hallës, tha me ma shtin post. Paramendo. Po, a? Qajo, qajo njëjta po më duket nga thirrë. A, a ki fjallën për, për Leonën? Qajo. A ki fjallën për Leonën? Qajo, Leona e patem. Zeta, shka me një bllok marketingu? Marketing. Po thu, okej. Shka me një bllok marketingu, kthehemi pas pak. Po t'ja i normale, më trapas, po që po s'peshti Leonën punë, dhe në e femën. Po jo, ajo mu më thirri, kur më thirri, unë menova, thash, s'po din me çu naj mbushja, naj oferta, naj sen, naj punë tjetër. Po s'peshti punë ato pak i po farfeme, 2 metra i shkon? Jo. Ej, tamam për marketing. Jo, për Ta shit produktin tamam që është duhet. Jo, për me kemi. Edhe, edhe qa bole se shtinë në post, i kërkua. Jo, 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 më s'vjen shprej. Të zak. Nuk vjen shprej. Ta shpeshti një grup Viber, që të peqele një grup Viber, po që ti, po që ti, po që ti ato, atë shit aty, Viber. Pja pjo lenë në qëto, posta jonë. Se mirë. A, më të, sa më të shit aty? Po shtinë, po shtinë, edhe mua. Ajo në ato dyja, apo? Që qëtu, zako, qëtu e bëra një grup, që në kësi quotes, edhe që në kësi fotografi që ishte veç një herë, që sa në bërë, që sa në shkruaj. Ma, pre mos bën Se më ashtu kur, valla, e po. Ja, be, ja, pse mos me hiqet. Pse se çu ku ka dalë, ka pak pak, kështu, pse po çka ka lidhje? Çka ke numër ze jetë? Plus 33. Plus 33. 4 4. 4 4. 718. Shumë problem është me rezistu këtë raste. Hej, 2 metër femën. Po ja ka nevoj, ka nevoj dikush me shty përpara. Ja dhonë le shtyne, me nimu pak. Pse ka lidhje? Na si PDK kena nimu krejt njerëzve. Pleq, t'ri, gra, burra, t'reja, krejt e kena nimu. E nuk po i nimojmë një zoje 2 metra. Po, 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 marre na, na vjen mos me nimu asoj. Zoti na vron. Ne si vetëvendosje mendojmë se... Çka mendojmë se? Ne si vetëvendosje mendojmë që... E bre nanën, e bre nanën që du me shku dam mas kësaj partie edhe s'ka sen. Sen, hiq, qaty, ku jam konë, qaty jam, s'ka ndryshu kurgjo hiq. Scheiße mit Blumen. Shihemi javën e ardhshme me një tjetër temë e deri javën e ardhshme ju qëndroni aktiv. Mirruni me sport, boni naj sen se na kthehemi shumë shpejt. Kalofshit mirë. Ë, grahi sot më nesh të zak, veç fal. Veç mos më thërr mas të zak, të zak. Shumë po sjell Sami Lushtaku. Gjeni, be shumë gjeni jeni. e. Ku, ku po sa të fort jeni, zoti ju rujt, ha? E tekstojmë. Bravo ju koftë. Qysh? Që si fotot, si sana, si kuot atë shojnë. Po. Edhe foto që, edhe do foto që, edhe si foto që hekën. Pra si foto që hekën. Për 5 sekonda. Që shefsh një herë.